Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi bashkë në edhe një tjetër takim tonin këtu në Gjurmët, në radio e televizionin e parë dhe të vetëm shqiptar në Skandinavi, radio e televizioni Alpsej. Përshëndetje për zemërtë, për gjithë miqtanë të cilët na ndjekin në Republikën e Kosovës në platformën kablore. Përshëndetje për zemërtë gjithashtu edhe për pjesën tjetër që frekuentojnë Alpsej në kanalin ton zyrtar në YouTube RTV Alpsej Official, si dhe në faqen zyrtare të Facebookut, ku zakonisht jemi edhe në live streaming. Ndërkohë që vazhdojmë ecurin e portretizimit të kandidatëve për asamble komunale për zgjedhjet e 17 tetorit të zgjedhjet këto komunale në Republikën e Kosovës. Unë jam shumë i nderuar që sonte në Gjurmët më nderon me prezencën e ti kandidati nga radhët e PDK-s, zotri Behar Thaçi, përndryshe ekonomist dhe njëkohësisht menaxher i biznesit të ti privat. Behar, përshëndetje, mirëserdhe. Përshëndetje, Mizaher, ju falemderoj për ftesën, ju falemderoj edhe të rishikuesit tuaj anën banë botës, dhe si të mos ata të cilët janë mërgata jonë që jetojnë dhe vëtrojnë. Dhe ne jemi në fakt syri dhe veshi i mërgatës, prandaj u ofrojmë këtë mundësin që edhe ata të njëjen me ju dhe portretin tuaj. Do vazhdojmë bashkëbisedimin tonë, jemi në prag të 17 tetorit, ju personalisht dhe vetë subjekti që e përfaqësoni, sa jeni të përgatitur për këtë proces? Unë mendoj se unë personalisht edhe subjektit të cilët i përkas jemi mjaft mirë të përgatitur për këtë proces zgjedhor, për zgjedhjet lokale të cilat do të mbahen me 17 tetor. Edhe pse ne tash dihet botërisht se jemi të jetu në kushte pandemike, mirë po ne bashkë me strukturën, me asamblesë në ordje, me kryetarin, me gjithë, i përmbajmi kushteve të cilat janë të parapona me ligjë. Mirë po, një kusisht, pa marë parasysht edhe pse jemi në kushte pandemike, ne vazhdojmë procesin, jemi duke vizitu të gjitha lokalitetet, duke u taku me qytetarë, duke e parë hallet e tyre, dhe kështu do vazhdojmë deri në ditën e fundit fushatës. Pa tjetër, dhe në fakt, për këto vizita që i keni patur, do të vazhdojmë kronologikisht edhe përkuptuar është shqecimet e tyre, mirë po, paraprakisht pak fjalë për profilin tuaj, kush është në fakt Behari, si është kjo rritja jote dhe të themi përvoja jote politikë? Unë faktikisht për ata se që njohen jam Behar Thaçi, vin nga fshati Xhërce, jam baba, dhe më thënë jam i martuar, kam dy fëmijë, qysh në moshë, prej moshës 20 veçare e marrë me aktivitetet në fshati. Nga viti 2012 deri në vitin 2015 kam qenë nën kryetar i këshillit fshati. Pastaj në vitin 2015 jam zgjedhur edhe kryetar i këshillit fshati Xhërce, ku kam vepruar deri në vitin 2019. Në vitin 2019 e deri me ditët e sotë unë jam në pozitën e nën kryetarit këshillit fshatit, ku edhe sot vepron. Vepraj. Mirë po, në aktivitetet e mija politike, 10 vite jam si antar i këshillit degës PDK-s në Ravec, dhe si antar i nëndegës PDK-s dhe nënkretar i nëndegës PDK-s në Xhërce. Dhe kjo është shumë interesante, pse pikrisht PDK-je? PDK-ja është, kam arsyet forta pse pikrisht jam në PDK-s, se njëherët jam edhe themelusi PDK-s, edhe tjetra gjithmonë dihe mirë dhe kam gjithë për krajën dhe bashkëpunim me bashkëpunëtorët të cilët punojmë mrena strukturës PDK-s në Ravec dhe në Xhërce. Ndërkohë që kur e kuptuam Behar këtë, tani jam shumë kureshtar për të kuptuar arsyen të themi të garës tënde si antar i asambles për mandatit 4 vjeqar. Faleminderit, nga përvoja ime që kam pasë dhe si kam edhe me sotë, si kryetar i fshatit, kam parë se roli i asamblesit është shumë i rëndësishëm për lokalitetin e të cilin jetojmë.
edhe un kam hasur vështirësi të shumta kur kam qenë kryetari i fshatit, nuk kam mundur të flas në asamble për hallet dhe problemet e banorëve të Xhërcës apo edhe të komunës Rrabeci. Edhe kam pa të arsyeshme dhe mendoj se është shumë e rëndësishme dhe kërkoj besimin e banorëve të Xhërcës dhe komunës Rrabeci që të më shtesin këtë proces për shumë arsye. Një herët se lokalitetin e të cilin unë jetoj është në zhvillim e sipër, është një ndër fshatrat më të zhvilluara të komunës Rrabeci. Dhe kjo më bën me shtynë edhe më tepër që unë të vi në asamble dhe të jap kontributin tim aty ku mirën vendimet. Duke parë se në dy mandatet e kaluame, domethënë qeverisja lokale, kryetari i komunës nuk e ka caktuar asnjëherë në dy mandatet s'ka qenë në detyrën e drejtorit asnjë qytetar ose banor i Xhërcës. Dhe kjo më jep shtytje më tepër që unë të angazhohem dhe të kërkoj votën me ngulm nga banorët e Xhërcës që të jem zëri i tyre në asamblen komunale në Rrabec. Ndërkohë që Xhërca jo vetëm që është një nga të themi zonat më të zhvilluara definitivisht në komunën tonë dhe në përgjithësi në Kosovë, është njëkohësisht edhe ai udhkryqi ndërlidhës Gjakov, Prizren, Rrabec dhe ajo pikë më strategjike e cila do duhej të zhvillohej apo jo. Mirë, po pak qaste më herët kur përmendëm këto pak daljet marë parasysh kushtet pandemike, kush janë shqetësimet e bashkëqytetarëve tanë që jetojnë në Xhërcë? Kush janë problemet me cilat ata ballafaqohen? Na këto ditë kemi qenë në teren, si që e potencova dhe më herët, dhe kemi parë se hallet e qytetarëve të janë të shumta. Për shembull, kemi probleme në infrastrukturë, në kanalizim, kemi në probleme shumëta, edhe me impiantet e ujrave të zeza dhe ujrat atmosferike, ku një kësisht kemi parë edhe kolektor të cilat janë të ndërtuar dhe kolektorën bitë të cilat është ndërtuar ndërtimi i vrashtë. Ndërko që më intereson fakti kur përmende dhe më thënë si kryetar, po edhe si nën kryetar i këshillit të fshatit, keni trokitur në dyert e qeverisë aktuale që ndoshta jo të zhduken ato problemet me cilat ballafaqohen ju, po të paktën të zbuten ose komuna të merë iniciativa për të bërë diçka në lidhje me mirëqenjen e bashkëqytetarëve në Xhërcë? Po, është vërtet, unë si kryetari i këshillit të fshatit kam vepruar gati 4 vite, kam trokitur në për shumë dyrë, kam bërë 10 kërkesa, kam bërë kërkesa edhe të Ministria Infrastrukturës. Një ndër problemet në është më themelore që është sëtë, edhe në këto momente në Xhërcë dhe për shembull mund shihet edhe është i prekshëm udhkryqi Xhërcë, Rrabec dhe Gjakov, aty frekuentojnë 1000 veta mbrana ditës dhe pjatëve 500 janë Xhërcë. Dhe aty sëpari na nuk kemi vija të bardha, nuk ka shenizim as horizontal as vertikal. Dhe kjo është e para si neve në mbrëngos shumë, mu personalisht në mbrëngos kjo se siguria e nxënësëve është në nivelin e duhur. Tjetra, për shembull, shkolla fillore Homs Thaçi është bukur larë. Se unë komendu dhe në bashkëpunim me qytetarët dhe me kërkesat qytetarëve që në shtëpia kulturës e cila po dërtohet mbrana fshatit të ndajmë bilën për parashkollorët të vend se na të qojmë 40 nxënësa parashkollorë në shkollë dhe unë mendimi im edhe i disa bashkëqytetarëve të mi është që t'i bim dy mësues dhe t'i ndajmë dy klasë për ata nxënësa. Plani bukur sepse realisht edukimi nis pikrisht nga parashkollorët apo jo për t'i frymzuar dhe stimuluar që edhe mësimi për ta të jetë një atrakcion. Ndërkohë që jam shumë kureshtar si ekonomist dhe si asambleist i arshëm për shtydhat e fokusit, ku do të përqëndrohesh, me çfarë ka të bëj programi yt dhe zani i kujt do të jesh në asamblen komunale? Une, nëse me ibet besimi qytetarëve dhe të jem zëri i tyre në asamblen komunale, do të fokusohem në infrastrukturë, në shëndetësi, në arsim dhe në çështjet ekonomike për të cilët ballafaqohen qytetarët. Normal, do të angazhohem edhe për ata me asistencë sociale.
Mirë, po, në bas një analizë, unë si ekonomist që e kom bërë, Zërcë është një ndër fshatët më të zhvilluara komunës Ravecit, ku në Zërcë veprojnë 155 biznese të regjistruara. 20 prej tyre kanë të punësuar, 30 deri në 100 punëtor, ndërsa të tjerët i kanë kandidat deri në 30 punëtor. Punëtor standard, të cilët punojnë mbrana vitit pa ndërprerje në Zërcë janë 1370 të punësuar. Dhe kjo me bën që unë edhe më tepër të luftoj dhe të kërkoj votën nga bashkëqytetarët e mi që të jem zëri tyre në asamblen komunale për arsye që ne tatimet që i paguim dhe gjitha ato bizneset normal që i paguim edhe ndaj që kanë obligimin ndaj të kjës, ndaj komunës ose ndaj së cilit të sën tjetër ose edhe ma pak të është që 1370 punëtor standard Zërcja ja ka hek barë komunës, i ka hek nga sociali dhe i paguan. Tjetra, këti numërit gjatë sezonit verës, këj numër rritët dhe 2430 punësuar. Dhe nëse jashtojmë edhe punëtor të cilët punojnë bujtësi dhe blektori, këj numër rritët dhe 3400 punëtor të punësuar në Zërcja. Në fshatin Zërcja gjatë muaj qëshorë, gushë dhe shtatorë, numri i njerëzve që kërkojnë shërbime gjatë 24 ore arrin deri në 9000 persona. Këta persona 9000 bëjnë tregtin, market, në treg apo në industri diku në atë. Edhe kjo është një numër mjaft i madh ku ne duhet t'i ofrojmë ndoshta këtyn njerëzve edhe ndonjë rekreacion tjetër në Zërcë. Jo vetëm t'i ofrojmë shërbime ose t'i ftojmë që të vinë dhe të bëjnë tregti këtë na, mirë po, në Zërcë ka hapësira edhe tjera, edhe për rekreacion, edhe për të gjitha të tjera. Ndërkohë që unë jam i njoftuar me programin e PDK-s, një program tërheqës, mirë po, do doja të ndalesha pikrisht me tregun, apo pazarin në Zërcë, që është një zonë të mërësisht e frekuentune, në veçanti tani në këto kohrat, kur i gjithë, të themi popullor që Bereqeti apo jo është aty dhe ne nga Raoveci, po edhe nga Prizreni Gjakova frekuentojmë këtë zonë. E keni menduar si asambleist i arshëm në, hajde themi, në rritë përpunimin e kësaj pjesë të ketë pak më shumë sigurim, qoftë edhe në hyrja apo dalje me makina, sepse është pak e rrezikshme frekuentimi i kësaj zone. Është e vërtetë se tregu i gjelbërt, në të cili punon 24 orë në Zërcë, është një ndër tregjet më të mëdha për pemë perime në Kosovë. Dhe unë si asamblesi arshëm kam menduar edhe në këtë pikë. Për shembull, unë i kisha sugjeruar edhe sot atyre të cilët e menaxhojnë tregun, që hyrja tregut mos të ndodh nga rruga kryesore Prizren Gjakov, po hyrja tregut të shkon mrapa tregut dhe këtu të jetë vetëm dalja. Unë këtë plan e këm pas edhe kur kam qenë kryetari i fshatit. Mirë, po nëse të zgjidhet në asamblesë, këto janë sugjerimet e mia. Tregu është mirë, është duke punuar mirë, ka frekuentimin e vetë, mirë, po hyrja, se këtë problemi është që ata njerëz cilët i vinë produktet e veta për të shitur, po presin në radhë, edhe radhë atyre po arrinë dhe në rrugën kryesore magistralin Prizren Gjakov. Edhe na, nëse e bojnë një menaxhim të mirë, menaxheri i tregut, edhe i kësha sigjuru, edhe tash që hyrja e gjitha produkt, ata cilët vinë me shitë produktet e tyre në Zërcë, të ju ofrohet, ose të krijohet, ose të udhëzohen, që të shkojnë mrapa tregut të hinë, ndërsa të dalin normal ka është hyrja. Dhe me këtë rast do tjetë një sigurim për blersin. Dhe më thënë, vetë blersi automatikisht është ma i sigurum dhe nuk ka ato ndeshje në kolona apo në hyrje për të parë dhe për të bler. Ne paka shumë në fakt u njoftuam edhe me çështje të cilat ndoshta do t'jene edhe shqetësimet e tua apo jo në asamble komunale. Mirë po, do qëndroj edhe pak të Zërcë. Qeverisja aktuale, Latifi, sa realisht ka kontribu dhe sa ju personalisht jeni të knaqur me punën e bërë pikrisht në Zërcë? Qeverisja Latifi nuk është që nuk ka punuar. Ka punuar, mirë, po unë personalisht nuk jam i knaqur.
se në këto 4 vite që shkun në Zerze, gati që mund të theja nuk është punuar asgjë. Vetëm janë vazhduar disa projekte të cilat kanë qenë projekte të nisura nga qeverisja Idrizi, dhe këta veç i kanë vazhdu. Për shembull, tash nëse ne sot jemi në vitin thuaj 2022, shkolla fillore në Zerze as përse afërmi nuk i përmbush kushtet për zhvillimin e mësimit në ato hapësirë. Arsyeja është për shembull dritaret i kitë viteve të 80. Dhe më besoni që gjatë kohës dimrit të gjitha bankat shkollore largohen nga dritaret dhe vijnë më në mes të klasës. E njëjta ndodh edhe gjatë kohës së verës se hen nxehtje. Do të thonë, kjo është një arsye, mirë po duke e parë edhe sot buxhetin që është aprovuar me datën 16 shtator, aty është sekur që do të ndërtohet një shkollë. Mirë po, unë në atë buxhet, unë sa kom kuptuar dhe sa kom pa, nuk është ndonjë një kod i veçantë për ndërtimin e shkollës fillore Hamstaqi në Zerze. Edhe në rregull shkruan shkolla fillore Hamstaqi në Zerze. Mirë po, kur e shqeqojmë në vitin 2022, sa mjetë e nda për ndërtimin asë shkollë, 0 mjetë. Mjetët e ndarë nga viti për shambull i kemi në 2023-ën, 6 pujorin e parë, dikon 7 mjero, mas ne i kemi 30 mjero, kështu që kjo për bjen që na në Zerze në shkollë të rejë nuk kemi deri në vitin 2027 me që trend të cilin është duke vazhduar. Tjetra, për shembull, nuk kemi sallë të edukatës fizike. A nuk e meritojnë në dhonësit të shkollës fillore Hamstaqi të Zerze që të kenë sot një sallë të edukatës fizike? E meritojnë, mirë po nuk e kanë. Këto e në arsye të shumëta që mund kanë shty që të dalë dhe të kërkoj votën e bashkë qytetarëve të mi dhe sidomos të Zerzës dhe të jem zëri tyre dhe të ngrit të qështë në asamblenë komunale. Ndërkohë që teksa po i diskutojmë me këto shqetësimet është e pa imaginuash me mos prekim ndoshta elementin bazë që karakterizon komunën e Rauvecit, bujqësinë. Në lidhje me këtë pjesë dhe në lidhje me mirëqenjen e bujqve, ke ndonjë strategji brenda mandatit 4 vjeqar si asambleist i arshëm? Pa tjetër se kam, se bujqësia është njëndër pikat dhe njëndër pikat më strategjike për zhvillimin ekonomisë dhe tregtisë në komunën tonë, nështë edhe në të gjithë teritorin e Kosovës. Mirë po, duke e nalë dhe duke e parë që sa vite, infrastruktura bujqësore në fshatin tonë edhe në komunë të Rauvecit është për momentin në gjendje mjerueshme. Unë kisha nalë e kisha prek një projekt i cili në vitin 2009 është projektuar për kullimin e tokave bujqësore të fshatit Zerze dhe Fortezë. Ai projekt që është, unë me sa nuk kam parë projekt më të mirë. Mirë po, edhe pse vit pas viti e ndarë mjetët për ta rregulluar atë projekt, asnjëherë nuk ka përfunduar. Dhe sot e kësaj dite, dhe më thënë tokat bujqësore ku kemi përmbytje me cindra hektarë, ka dy herë në vetë, ndërsa projekti më të cilin është projektur në vitin 2009, nuk ka përfunduar ende. Dhe unë si asambleist i arshëm, të pakten, që ka mund të bëjë në drejtim, është që kërkesat e banorëve të Zerzës i kisha me kërkesat, se pari, i kisha mbledh banorët të Zerzës dhe me e këshëm formulu një kërkes bashkë me banorët të Zerzës dhe e këshëm këtu ministrën e bujqësisë, kryetarin e komunës dhe e këshëm këtu në Zerzë më ardhë hajde në vend gjarës të këshyrën. Se komuna, për shembull, ne shpeshherë kemi po kërkesa kuvendit komunal. Ata na ka thonë, jo po nuk është kompetenca jonja. Atëherë, hajde të bashkojmë të gjithë dhe të zgjidhim problemin. Se banorët janë të komunës Rauvecit. Dhe në këtë rast edhe komuna nuk mund me thonë që jo vëlla projekti ka qenë, është projekti mirë, ka qenë i projektuar ose i ministrisë bujqësisë e na nuk kemi qasë në atë projekt. Por, komuna ka për obligim të paktën të ngritë zënin, të ndëgjanë banorët të Zerzës dhe të fshatit Fortezë dhe të thirë ministrinë, të unëshëm bashkë me ministrin dhe të regulojmë këtë projekt që është
shumë esencial për bujqësinë në Zërcë. Si është, të themi, gjendja e tokave pjellore në Zërcë? Gjendja e tokave pjellore është e mirë. Në më thonë, kemi toka mjaft të mira dhe të cilat... Kualitative. Kualitative. Edhe, mirë po, tash, më tepër me mbregos ajo se banorët nuk janë të nxehtë të punojnë në tokat e tyre. Është kjo mungesa e subvencioneve, e mbështetjes, stimulimit nga vetë komuna, apo... Unë mendoj se është edhe mungesa e subvencioneve. Mirë po, as komuna, as ministria nuk duhet të krenohen me ata se ne subvencionojmë burqit edhe kemi kry punën e tonë. Ajo për mu është çështje teknike. Unë krenohen me një minister, nëse ai sot i hap rrugë tregut, shkon bën marveshje ndërkumtare, qoftë me Shqiprinë ose me Maqedoninë, ose formon komora për rrujtjen e rrushit. Sot rrushit në Rovec shitet me 2 euro gajbe, ku mund më rrujt ndoshta edhe 2 muaj mas 2 muaj më shit. Dhe unë isha krenu me atë minister, me atë kryetar komune, kush do të qoftë ai, në qoftë se ai, dhe më thënë, e garanton plasmanin e produkte bujqësore në arenën ndërkumtare, ose të pakten nuk ka mundësi të bohen barjera, e di unë që është vështirë të bohen barjera duganore. Mirë po, për hirë që t'i bujku që i vesh qizmet në katët mëngjesit edhe i desh në ora 8 të mbrëmjes, çdo ministër ose kryetar i komunës duhet që të bëj barjera. Ose nuk mund të bëj barjera në të formon komora për rrujtjen e produkte bujqësore, ose në të garanton tregun. Kjo është qëndrimi im dhe besoj që unë do të mundohem me çdo kusht që t'i ngritë të qështë edhe në samplinë komunale. Kjo në fakt është diçka shumë e mirë, sepse jo radhë produktet bujqësore, qoftë rrushi apo speci, janë gjujtë në për kontejnera, pikrisht për këtë mos eksistencen, apo jo të pikës të mbledhëse. Nërkohë që në lidhje me këtë qështje, në ato, të themi, tentativat e tua për t'i mbledhur bujqit e fshatit, a duen pa tjetër të jenë atat PDK-s, apo pak rëndësi, sepse jemi të shmitar të këti monopolit, nëse je i PDK-s, atër hajde, nëse je i partis tjetër, atër moseja. Unë në këtë drejtim, asë që kësha përmend PDK-t. Ku djenë punat të bujqit, për mu bujqit janë bujqit. Nuk ka dalimi partit politike, absolutisht jo. Unë sot kam shtetin edhe të antarve PDK-s, LDK-s, vetëvendosjes, të aleancës në Zërcë. Unë si asamblis nuk kisha dasht me shku politika aqë po. Roli asamblisit është me ngrit qështjet problemet e qytetarve. Dhe nëse unë e bohëm asamblis, besëmni që unë të të bashkëpunoj në ngusht, edhe nëse vjen një asamblis i një partije tjetër nga fshatim, pa tjetër pse jo, le të bohëm i bashkë. Partia ose politika dhe qëtërojnë në altë atje në Prishtinë. Êshtë një gjë shumë e bukur, sepse përfaqësimi i problemit, po jo i politikës në Asamblej Komunale. Dhe më thënë, është hadhi i bashkëqytetarit e politika, pas taj si thëtë ti, le qëndrojnë atje në përzyret e degve, në ndegve, kështu me ratë. Prekit pak shëndetsin, si është situata në Zërcë? Ambulanta, funksionale, keni mjek? Ne kemi në Zërcë një ambulante cila një QMF cila punan vetëm një ndrinë, dhe më thonë në orarën e para ditës. Mirë po, unë atë ambulante kom vizitu shumë shpesh, atë kom pa që nuk e ka kujdesin e duhur nga institucionet përkatëse. Së pare e diherë ambulante e në gjithit mirushme nuk ka një punëtori cili kujdeset për higjenën ose për pastërtinë e ati ambientit që është mjaftë ndishëm. Ditë që në eme në pandemi dhe pasërtia është në rrëth parë. Tjetra, për shemët, fshatit Zërcë është një fshat mjaft i madhë. Dhe unë kërkoj, dhe do të kërkoj në Asamblej Komunale, që QMF-ja të punoj të pakten me dy ndrime. Dhe të ketë një ambulant rezerva të për rastet emergjente, dhe do të kërkoj që në atë ambulantës në Zërcë të vjenë edhe një dentist të punoj. Është shumë e nevojshme, se Zërcë është një bashkësi lokale, dhe më thonë një bashkësia ma madhe lokale në komunë Travecit, dhe e meritan, pa dashur që ndoshta të nëshmëndë një fshat tjetër,
Mirë po, unë këtu jam për Xerxë dhe mendoj që është shumë e nevojshme. Teleshikues të dashur, ju që sa po jeni inkuadruar këtu tek Radio Televizioni Alpse, ne vazhdojmë me portretizimin e kandidatëve për Asamble Komunale, ndërko që i ftuar i më sonte është zotri Behar Paçi, ekonomist, i cili garon për Asamble Komunale të zgjedhjeve të 17 tetorit nga radhët e PDK-s. Vazhdojmë bashkëbisedimin ton, Behar, ndërko që edhe Rauveci, po kam përshtypjen edhe Xerxë, po zgjerohen me shtëpit. Ne e prekëm në mënyrë si përfaqësore infrastrukturën rrugore, ndoshta edhe atë pjesën e mos sigurimit apo jo të udhkryqit edhe të vetë blerësve që frekuentojnë. Si është situata me tokat dhe me pikrisht këtë zgjerimin e fshatit? Po, vole mirë që e prekëm këtë pikë. Unë mendoj se situata me zgjerimin e fshatit është të shku zgjerimin, në fakt, zgjerimi i fshatit Xerxë është në shku në njërë të gabuar. Edhe i fshatit Xerxë dhe i fshatit Vërtet. Se, fshati po zgjerohet në tokat kjellore. Në këtë rast, ne po kufizojmë hapsiren e cila në nëvitet për prodhimit dhe produkte bujqësore. Mirë po, unë kam kërkuar edhe nga kryetari në ardhje i PTG-s, zoti Betellat Deliu, e kam kërkuar me ngonë që të futim një projekt, i cili, për shembull, e amundson banorëve të fshatit Xerxë dhe fshatit Vërtet, e amundson zgjerimin e tokave për banim. Ne kemi në Xerxë atje që përfshin një pjesë kohëgja shumë e madhe, edhe e prek fshatin Vërtet edhe Xerxë, do toka aty kudrinore, një pjesë quhet Zabel, tjetra Brinja dhe Ballabrej. Unë mendoj se çka duhet të bëj komuna për shkakun në këtë rast. Si komuna e ka ndoshta me një investim shumë të vogël, kuptohet me domethënë me participimin e bashkëqytetarëve? Jo participimin, po me një bashkëbisedim me qytetarët, të ofroj domethënë zonë të urbanizuar. Ta urbanizoj këtë zonë komplet. Aty ofrohet për shkakun ujësielsi, është ujë vadës, është drishimi, edhe komuna vetë duhet që të shtroj rrugë, të qetë kanalizimin dhe të ofroj banorve një infrastruktur të mirë dhe të letë për banim. A është PDK-ja shpres për një Rauvec dhe për një Xerxë ndryshe? Pa tjetër se është. Të gjitha, me besoni, të gjitha proceset që në ka kalun që ndoshta mund të them lirisht që 10 vite, jo tash, nëse qytetarët i din, u mund vishë më duhet me potencu, kanë kaluar në përdorët për të kësë. Në 2 mandatet ose 3 mandatet e kalume, para Smoljativit, të më thënë, duke përshirë, ndoshta këtu, edhe presidentin ose kryeministrin atëherë Hashim Thaçi, i cili bujqësve ju ka rritë subvencionet, ju ka ofru kushte më të mira, besa edhe në shumë raste e ka hop rrugë edhe tregën e plasman si të rrushit, si pëmëve për njëve tjera. Dhe më thonë, PDK-ja ka qenë dhe dhëtë është dhe dhëtë mbetet një shtyllë kryesore politike në komunë të Rauvecit. Dhe besaj dhe kam shpres se shumë shpet dhëtë rikëthejën për shtetë dhe dhëtë vazhdojmë të utje. Tani minutat po iki, ndërko që unë kam 1 000 000 pytje dhe pytje ndoshta më madhore. Më bindë mua dhe bashkëqytetarët e tu në Xerxë, pse duhet me votu Beharin dhe kush është numri rëndori i ti? Numri rëndori imi është numri 23 dhe unë besaj që deri me tani qytetarët më njohin, e din dhe janë të bindur me pa dëshim dhe duke par entuziasmin ose bisedat me qytetarë ose thirrje telefonike deri më tani ose bashkë bisedimin në rrjetet sociale, kom pa që e kam fitu besimin dhe do të ma japim besimin qytetarët që të vazhdoj në asamble dhe do të përkrojmë pa tjetër numër 23 në të cilin identifikohem edhe unë si asamblesti arshëm. Supozojmë që e ke besimin e qytetarit, supozojmë që të gjithë në mënyrë të organizuar e kanë rrubë më laksuar një numri 23. Premton që do t'jesh zë i fuqishëm i problemit të tyre në Asamble Komunale, apo do t'jesh
edhe ti një thjesht si numër, si statu? Unë do t'i premtoj dhe edhe një herë kërkoj votën dhe besimin e qytetarëve, banorëve të Zërcës dhe komunës Rrobës. Kam nevojë për votën e tyre dhe ndihmën e tyre. Vota tyre më bën më të fuqishëm, prandaj kam nevojë. Mirë po, në asnjë rrethon nuk do t'i zhgënjej qytetarët, do t'jem zëri i tyre në asamblen komunale. Nuk do të përkullëm para presionit politik, thojse. Unë do të vepraj si qytetarit Zërcës. Momentin kur unë unëgjën në unëcën e asambles komunale, unë do të unëgjën si qytetarit Zërcës, jo si kandidat i PDK-s. Dhe më thënë, këtë i o premtoj dhe do të mbaj, besoj që do të mbaj këtë premtim. Knaci që të patë në program, një program shumë atraktiv, dhe unë jam pro të themi përfaqësimi të shqetësimit të bashkëqytetarit, sepse në moment kur ti e merë besimin, atër ti besimi dhe premtimi duhet i dalësh Zot. Të uroj shëndet, paqë suksese ti dhe subjekti që përfaqëson dhe ju shkoft mbarë. Qëfar them tjetër, krejt në fund një mesaj për bashkëqytetarët tanë, po edhe për vetë teleshikuesit e Alpës. Dhe herë faleminderit për hapësirën që ma krijove, që të shprej qëndrimet e mija, ka shri banorve ose qytetarve të komunës Rrobësi. Mesazhi im është që të dalin të votojnë të gjithë, është shumë rëndësishme, vota është një ndër aktet shumë të rëndësishme. Me sublime. Me sublime. Qytetari edhe ajtë që ka votu, edhe ajtë atjerë të cilët nuk kanë dalë të votojnë, të dalin të votojnë, të shqeqojnë të gjitha programet e partive politike, të vendosin cili program është më i mirë aty të votojnë, të shqeqojnë të gjithë kandidatet për asamble komunale. 4 viti kam i përfaqësuar qytetarët. Është shumë rëndësishme që qytetarët të vendosin për më të mirë. Unë uroj që procesi zgjedhor i 17 qytetarit të organizohet mirë, të shkojnë mirë, ashtu si i kemi dëshmuar edhe në të kaluar, dhe uroj dhe kërkoj votën dhe besimin e qytetarëve që me 17 qytetarë të votojnë numërin 23. Letë ma japin besimin, letë e provojnë beharin se a do të mujnë të qëndroj premtimeve të ti. Faleminderit. Faleminderit shumë. Teleshikues të dashur, ishte ky i ftuari im për këtë program të gjurmët, zotri Behar Thashi, ekonomist për ndryshe nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, i cili me 17 tetor kërkon besimin tuaj të dashur bashkëqytetar për të përfaqësuar problemin, hadhin dhe shqetësimin tuaj si antar i asamblesë komunale. Unë krejt në fund nga ana ime dhe e Vedatit pranë pultit në teknik, ju përshëndes, ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, ndërkohë që për të ndërlidhur me atë që sa po e tha Behari, shumë e rëndësishme me dalë në votime, me ndojeni mirë, edhe ashtu si që ju them në gjdo program, do më dhe në kurun përfundoj, mos bëni pazar me votën, është shumë e rëndësishme të dalim, po të reflektojmë se kush meriton besimin tonë, natën e mirë.